Në një deklaratë jo tipike për një parti qeverisëse, drejtuesja politike e Partisë Socialiste në Shkodër, njëherësh ministre e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, ka kërkuar bashkimin e forcës më të madhe opozitare në vend, Partisë Demokratike. Në një deklaratë për mediat nga Shkodra, Spiro Pali deklaroi se deputetët e Berishës dhe Bashës duhet të gjejnë një pikë të përbashkët për punën në parlament dhe më tej për strategjinë elektorale të zgjedhjeve parlamentare. Ne urojmë shumë që çështjet që i pengojnë deputetët e Partisë Demokratike dhe këtu nuk po i ndaj në të kujt e si, por po them që të gjitha ata bashkë duhet të kthehen besoj rrugës së arsyes, duhet të gjejnë një pikë që i bashkon, të bëjnë së pari bashkimin mes tyre sa i takon strategjive që do zgjedhin sin kuvend ashtu dhe strategjive elektorale dhe nuk mund të jetë kuvendi zgjidhja për strategjitë e tyre radikale. Spiro Pali rrëzoi kategorikisht mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Nuk ka asnjë diskutim për zgjedhjet parakoshme, kur të ketë, ju do jeni të informuar, po deri më sot jo, ne jemi në mandat të plot dhe në një mandat për të realizuar premtimet tona si qeveri dhe këtë do bëjmë. Sa i përket diskutimit për reformën zgjedhore, ministria paralajmëroi se majoranca do e gjejë në fund konsensusin me opozitën për 84 votat në parlament. Sigurisht nuk rrezikon të dështoj se përtej komisionit bipartiak që ne sigurisht po shpresojmë që të funksionojë. Ne kemi rekomandimet e Odirit, të cilat janë urrëfyes, nuk janë vetëm ndryshime ligjore, janë edhe çështje të tjera institucionale, të cilat duhen adresuar dhe jam e bindur që ne do mundet t'i adresojmë përpara zgjedhjeve të ardhshme, kurdo ato të jenë. Thirrjen për rikthimin e normalitetit në parlament e ka bërë nga Korça edhe ambasadori i Holandës në Shqipëri, Reinout Vos. Parlamenti është demokraci. Demokracia është zemra e një kombi dhe duhet të kemi një debat konstruktiv në parlament. Është trisht që Shqipëria muajt e fundit nuk ka patur një jetë të shëndetshme parlamentare. I kërkoj të dy partive të bëjnë maksimumin e tyre, të kemi një parlament siç duhet të jetë. Të dyja partitë më dha duhet të kontribuojnë në jetën parlamentare. Kjo është thirrja e jonë. Për momentin kemi këto bllokime të procedurave parlamentare dhe reforma zgjedhore është një nga synimet që ne kemi. Që prej nëntorit të vitit 2023, situata në parlamentin shqiptar vijon të jetë tensionuar, ndërsa shumica e deputetëve opozitar janë përjashtuar për shkak të thyerjes së rregullores në kuadër të bojkotit.